Do të realizojmë tani një linjë të drejt për drejt me doktor Balbon Krasniqin, i cili është infektolog në krye të detyrës në vazhdimësi së bashku me ekipin e mjekëve dhe motrave medicinale, pra personelit shëndetësor, të cilët janë vijën e parë duke u kujdes për pacientët e prekur me COVID-19. Doktor, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe për juve. 126 ka qenë raporti i fundit i të prekurve me virusin corona. Sigurisht që nuk ka pas ndonjë numër tjetër gjatë orëve të mëngjesit, si janë bërë analizat të tjera? Jo, në fakt është pra kë numër, 126 persona të konfirmuar me koronavirus në nivel vendi, dhe prej tyre për momentin në kliniki kemi të shtrirë 22 pacientë. Si është gjendja shëndetësore e tyre? Gjendja tyre shëndetësore vazhdon të paraqitet stabile në shumicën e rasteve, ndërkohë që 7 pacient janë me oksigjen. Më herët, ju kemi informuar që një pacient është intubuar në kujdesin intensiv dhe vazhdon të jetë në gjendje shumë të rëndë shëndetësore, ndërkohë që mbrëmë është ardhur edhe pacientja e 126 e konfirmuar që është nga komuna e Prizrenit e moshës 70 vjeçare. Edhe për momentin ajo nuk është intubuar, por është një metodë tjetër, ne e quajmë jo invazive të oksigjenimit, por edhe gjendja saj paraqitet jashtëzakonisht e rëndë. Po tani në kujdesin intensiv të klinikës kemi 2 pacientë.